Kush kishte, mund të filloj zonë kryetar? Vijoj me fjalën e zonjës Jorida Tabaku. Vijoj me fjalën e zonjës Jorida Tabaku. Kush kishte shpresuar që një zonjë në kryet kuvendit do ndryshonte gjërat, e shikon se sa mirë do shkojnë gjërat, e shikon se si premisa e kryeministrit për dorën e shtrirë, sa herë që ka mundësi për të shkelur opozitën e për të hequr fjalën e opozitës, materializohet me fjalët e një zonje. Ashtu si çdo materializohet çdo koncesion, e çdo urdhër që ai do japi do dalin ta zbatojnë. Kjo është fytyra e vërtetë e qeverisë. Nuk është e lehtë për mua e për kolegët e mi të jemi sot në këtë sallë, e këtë parlament, ku çdo shqetësim që ne kemi ngritur në 8 vite ka ardhur në përkeqësim. Lam një parlament me 6 persona të inkriminuar, e gjejmë sot me 12 të tillë. Lam një parlament me manipulimet faktuara nga përgjigjet e prokurorisë krimeve të rënda për skemën e vjedhjes votave në Durrës e në Dibër, ndërkohë që sot e gjejmë me vjedhjen e votës të shtrirë në çdo qelizë. E vetmja shpresë dhe energji që më shtyn mua në këtë betejë, pa e vrarë mendjen se çfarë elite kriminale ne kemi pasur të gjithë përballë, se çfarë makinerie të vjedhjes votës kemi pasur përballë, është ndershmëria e çdo shqiptari që na votoi, e çdo demokrati e demokrate që guxoi dhe i kërcënuar me vendin e punës i atyre qindra mirave që votuan ndryshimin. Siç e prishja, sot nuk kemi një program. Në fund ditës nuk kishim as program elektoral. 41 faqet, një propagandë të bezdisshme, dal boje, pas një thelb, pas një vizion. Gënjeshtra, bajate edhe për faktet provuara botërisht. Shqipërinë reale shqiptarët e provuan e jetuan lëkurë në 8 vite, po veçanërisht në 2 vitet e fundit, ku 2 fatkeqësi goditën vendin për dëshmuar fytyrën e vërtet Ramës e të qeverisë, ku shqiptarët u lanë të braktisur, u lanë në çadrën mëshirë të fatit, duke pritur që të vinte fushata elektorale, që të bëjnë një tender, të merrnin një shtëpi, edhe shtëpinë para televizorit ja dhanë. Ku fatkeqësia u vodh, u grabit, u përdor për vota, ashtu siç ka përdorur çdo gjë kjo qeveri. 125 milion euro u ndan pak ditë para zgjedhjeve, duke shkelur me këmbë çdo normë, çdo parim, çdo standard normal zgjedhjeve. Ka pasur shumë raporte të OSBE-jo dirit në vite, po ky i fundit thoshte një të vërtetë madhe, votat u blen me parat e buxhetit shtetit. Jo më larg se disa muaj nga tragjedia e tërmetit, shqiptarët pan një tjetër propagandë zhbëhej para syve, shëndetësinë falas. Pandemia zbuloi të vërtetat që manikin të Ramës ishin përpjekur për vite t'i tregonin shqiptarëve si realitet. Vdekjet shtesë ishin 2 fish i atyre të vendeve të BE-s. Shqipëria nuk ja doli të mbështesë ato nevojë. Një qeveri inekzistente që ndërkohë që shqiptarët vuanin hiqte të vëshën e jahteve, me zi u kujtua t'i japi një ndihmë tek 100.000 bizneseve të vogla, ku çdo gjë përdorej për ata që ishin në pushtet dhe fondi i garancisë bizneseve 50% u përdor nga ato që kanë marrë kontratat koncesionare, ku të punësuarit morën një pagesë mjerane, 40.000 lekë, çdo gjë lidhej me ditën e zgjedhjeve. Kjo është majoranca që i dha shqiptarëve, 0,86% produktit brendshëm bruto, 3 milion shqiptar, 11% produktit brendshëm bruto, 10 kontrata koncesionare. E njëjta qeveri që inceneratorit të Tiranës, Elbasanit e Fierit, ku Arben Ahmetaj duhet ishte sot përpara SPAK-u tipte përgjigje, i dha 54 milion euro në kohë pandemie, ndërkohë që shqiptarët vuanin për bukën e gojës. Pikërisht kjo mungesë dëshire, vizioni, kjo mungesë ndihme, disponibiliteti e ka kthyer Shqipërinë 15 vite pas, sipas nivelit 15 vite pas, sipas nivelit varfërisë, ku 50% e popullsisë sot në vend konsiderohet e varfër. Për herë të parë me këtë qeveri, paga reale ishte në rënje mbas 15 vitesh, e shqiptarët ishin më të varfër. Borxhi publik, që her pas here premtojnë do e kthejnë në 60%, sot po arrin nivelin 95%. Janë shqiptarët që për 8 vjet nuk pan rritje ekonomike, që e provuan në xhepat e tyre, se çdo të thotë kur ekonomia u rrit me vetëm 1,4%. Me të ardhurat për frymë më të ulta në gjithë rajonin, $5.370. Vendi ku investimet e huaja sot zën vetëm 7,9% të produktit brendshëm bruto e i gjetën me 9,8% produktit brendshëm bruto. Sot ja kanë nxirr faqen Shqipërisë, e kanë konsideruar Shqipërinë si vendi më i korruptuar në Ballkanin Perëndimor e në Evropë, ku ekonomia informale sot është 40%.
Sot Shqipëria etiketohet si vendi I pastrimit parave. Në 3 vite 1.6 miliard dollar para janë pastruar në ekonominë shqiptare. Sot Shqipëria është vendi ku biznesi nuk ka asnjë shans të mbijetojë prej korrupsionit, prej sistemit të pandershëm të taksave, prej burokracisë, prej qeverisë, prej informalitetit. Një ekonomi ku çdo vit 300 milion euro shkojnë si taks korrupsioni në tendera e koncesione. Sot 93% e shqiptarëve kanë nxjerrë nga xhepat e tyre 2.2 miliard euro shtesë. Sot çdo I punësuar paguan 23% taks progresive. Sot taksohet puna, taksohet I ndershmi, taksohet ai që edhe punon 2 herë për të mbajtur familjen. Vetëm vitin e kaluar 50 milion euro shtesë I kanë marrë nga xhepat shtresës mesme, shtesë për të mbuluar sigurisht zullumet e korrupsionin e tyre. Sot biznesi I vogël ndodhet një presion të jashtëzakonshëm, paguan tarifa lokale 10 herë më të larta, paguan dhe taksën korruptive të fiskalizimit. Sot 93% e firmave shqiptare deklarojnë se I shkojnë xhandartë të tatimeve nder, 2 herë më lart se rajoni. Sot 1 në 3 biznese shqiptare deklaron se paguan rishfet tek këto këtu pas, e ke Edi Rama sigurisht, 2 herë më lart se rajoni. Sot 60 biznese në ditë janë mbyllur, e ky ka qenë rekordi që nga 2014. Sistemi fiskal sot ka 6 nivele, I kanë ndryshuar 60 herë ligjet fiskale, 170 vendime, kanë sjellë ndonjë ligj për ndihmë ekonomike, ndihmë sociale, kanë sjellë ndonjë gjë që kanë ndihmuar ekonominë. Sipas raporteve Transparency International në 8 vitet e fundit, 7 ligje I kanë shkruajtur bizneset, I kanë sjellë këtu, I keni votuar ju. Ky është parlamenti sotëm, kjo është majoranca sotme. E ka trajtuar si plaçk pronën publike e private, e ka dhënë atë me 1 euro, ndërkohë që pronarët e ligjshëm ende në gjyqeve në Strasburg. E fatura e arbitrazhit po shkon 300 milion euro vetëm si rezultat I presionit qeverisë ndaj biznesit. Kjo është sjellja e qeverisë, kjo është sjellja e tyre. Reforma e energjisë që rriti çmimin e energjisë e përfundoi në 20.000 shqiptarë në burgje. Sot OSHE-ja ka 60 milion euro humbje, çdo gjë që prekin, dështim, korrupsion. Reforma në pensione, që na ushqit si reforma më serioze e këtyre 8 viteve, 23% është rritur deficiti, nga viti I kaluar në këtë vit. Reforma në arsim, që krenohet zonja që drejton sot kuvendin, I braktisën universitetet shqiptare, Shkodra ka sot 40% më pak student. Sot arsimi publik është I braktisur, sot rinia largohet se nuk ka asnjë alternativë arsimimi këtu, ndërkohë që krenohet se do sjellin universitetet huaja. Po dështimi më I madh dhe pengesa më e madhe e Ramës është procesi I integrimit. Prandaj për mua nuk bën fare çudi që nuk ka asnjë rresht në këtë dokument këtu për procesin e integrimit. Nuk ka asnjë fjalë për 15 kushte, se si nga 3 shkuan 15, për ironi të fatit, kush e lexon dokumentin, duhet lexojë edhe që negociatat janë hapur. Duhet lexojë që edhe rruga e bashkimit, edhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian kalon vetëm nëpërmjet Open Balkan, thot qeveria. Nuk ka asnjë proces tjetër, nuk njeh asnjë proces tjetër. Shqipëria e vitit 2013 sigurisht ka ndryshuar Shqipërinë dhe nga ai moment ne sot ndodhemi më larg Bashkimit Evropian në parime, në standarde, në demokraci, në liri të medias, në liri të qytetarëve, me një drejtësi të kapur e të kompromentuar, me politikanë e zyrtar qeveritar që sot sfidojnë ligjet, me krim të organizuar të përfshirë në parlament e me një qeveri që ideon ligje. Unë burr këtu pak më parë kryeministri si Gjeli Majplehut për Këshillin e Sigurimit, vetë pranon këtu, ka 10 vite që lëbohet, thot. Ka 10 vite që lëbohet për Këshillin e Sigurimit. Sigurisht që kjo është një arritje për Shqipërinë, nuk ka lidhje me asnjë qeverisje, nuk ka lidhje me asnjë individ, kjo është një arritje për qeverinë, po të njohim që politika e jashtme shqiptare, marrëdhëniet me jashtë, sigurisht në këto vite, I kanë mbyllur syt, e kanë mbyllur vendin dhe po e trajtojnë Shqipërinë e Ballkanin Perëndimor si ato 3 shtete me të cilat bën marrëveshje duke mos I lejuar shqiptarët e Ballkanin Perëndimor të integrohet I gjithi. Nuk përfiton nga procesi I Berlinit. Pse? Se të njëjtat projekte që financohen procesin e Berlinit preferon të japi më mirë këtu me koncesion 20 milion euro kilometër tenderi me të njëjtat fonde vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor janë duke ndërtuar rrugë. Po ti heqësh fjalët, ti heqësh propagandën, ti heqësh përmbajtjen, 5 element, Open Balkan, koncesione, partneritete publike private,
vjedhje, korrupsion. Kaq është vizioni i kësaj qeverie, kaq është vizioni që do të ketë për 4 vitet e ardhshme. Por diçka duhet ta dini, askush që qeverisë sot nuk është i paprekshëm dhe nuk është i plotfuqishëm. Duhet ta dini se opozitën e keni përballë. Me të gjithë metat e gabimet tona, do të na keni përballë sepse jemi e vetmja forcë, e vetmja shpresë për shqiptarët. Keni vjedhur e grabitur çdo gjë në këtë vend. Shpresën jo. Faleminderit.